Qëndrimi i fortë ndaj Kinës është një nga ato pak çështje për cilën bien dakord si demokratët dhe republikanët. Përfshirë presidentin Joe Biden. Për vite me radhë, qeveria kineze ka derdhur para publike në kompanitë kineze, në disa degë të industrisë, si në çelik, alumin, gjysëm përqyesit, makinat elektrike, panelet diellore, industritë së ardhmës. Dhe para ardhësin e ti, Donald Trump. Kina tani po na konkuron në mënyrë të pandershme. Si zoti Biden dhe zoti Trump thonë se duan të ndëshkojnë Kinën për praktika tregtare që shkelin rregullat ndërkombëtare. Këtë javë zoti Biden ka tërfishoi tarifat doganore për makinat elektrike në 100%, trefishoi tarifat për disa produkte alumini dhe çeliku në 25% dhe dyfishoi tarifat për gjysmë përqyesit duke i rritur në 50%. Ne do të kundërshtojmë mbi kapacitetin e Kinës në këto industri dhe ne po bëjmë investime të mëdha në çelik dhe alumin të pastër amerikan. Zoti Biden njoftoi masat pasi rishikoi politikat e zotit Trump, por sipas ish presidentit, është shumë vonë, duhet ta kishin bërë këtë gjë me kohë, por duhet ta bëj këtë edhe për automjete të tjera dhe për shumë produkte të tjera. Përpara zgjedhjeve të nëntorit, dy kandidatët janë të prirur të theksojnë se nga politikat e tyre ndaj Pekinit do të përfitojnë punëtorët amerikan. Tarifat e gjëra për importet kineze nga prodhimet e detit deri tek pajisjet elektronike u vendosën për herë të parë nga zoti Trump. Zoti Biden ka mbajtur disa prej tyre, duke synuar sektor kyç si energjia e pastër. Kjo është në përputhje me planin e tij për të rritur prodhimin e automjeteve elektrike vendase dhe teknologjive të tjera që synojnë të luftojnë ndryshimet klimatike dhe të mbizotërojnë industritë e prodhimit të teknologjisë së lartë. Një tjetër dallim kyç është se presidenti Biden harmonizon përpjekjet e tij me aleatët duke përfshirë grupin e 7 vendeve të industrializuara G7. The Trump administration was quite willing to use tariffs. Administrata Trump ishte mjaft e gatshme të përdorte tarifat për të siguruar marrëveshje më të mira. Ishte më pak e gatshme që të investonte në vend, të përpiqeshin të krijonin zinxhir furnizimi alternativ. Zoti Trump thosë që asja e tij më e gjerë tarifave prej miliarda dollarësh është më e mirë, ndërsa zoti Biden thosë masat ndaj disa sektorëve specifik janë më efektive. Sidoqoftë të jetë, Pekini premton kundër përgjigje, ndërsa votuesit amerikan do të tregojnë preferencën e tyre në nëntor.